Kreu dhomës së lartë të parlamentit polak i ka bërë thirrje qeverisë së kryeministrit Mateusz Morawiecki që të sqarojë se çfarë di në lidhje me një skandal me shitjen e vizave që ka tronditur vendin. Tomasz Grodzki u shpreh se çështja po dëmtonte reputacionin ndërkombëtar të vendit si një demokraci e përgjegjshme. Qeveria ndërkohë ka publikuar disa detaje, por mediat lokale raportojnë se migrantë të ndryshëm kanë paguar deri në 5000 dollar secili për të përshpejtuar procedurat e marrjes së vizave. Ky është skandali më i madh me të cilin jemi përballur në shekullin 21, korrupsioni në nivelet më të larta të qeverisë, përbën kërcënim për të gjithë ne, u shpreh kryeparlamentari Grodzki në një fjalim televiziv. Deri tani për skandalin në fjalë janë arrestuar 7 persona, por asnjë prej tyre zyrtar publik. Zëvendës ministri i jashtëm i vendit u shkarkua nga detyra javën e shkuar, pasi byroja antikorrupsionit bastisi ministrin e jashtëm. Së bashku me të, u shkarkuar edhe drejtori i shërbimit ligjor të ministrisë. Ky dikaster po përballet me një audit në lidhje me skandalin dhe ka bërë të ditur se do të jap fund të gjitha kontratave me kompaninë nën kontraktore që janë marrë me aplikimet për viza që nga viti 2011. Për kompani të tilla, deputetë të opozitës pretendojnë se janë të përfshira në dhënie në mënyrë të parregullt të deri 250.000 vizave për qytetarë nga Azia dhe Afrika. Skandali ndërkohë vënë në diskutim përqasjen anti-imigracion të partisë në pushtet, ligj dhe drejtësi, parambajtjes së zgjedhjeve të përgjithshme që zhvillohen muajin e ardhshëm në atë vend.